Apo ka çfarë ka deklaruar 41 vjeçari para gjykatës? Tani nuk mund të prononcohemi për këtë detaj. Kjo është një proces shumë i ndjerë deri në këtë moment. Detajet në lidhje me dosjen nuk mendojmë që duhet i ndajmë, edhe për të mirën e publikut, derisa çdo pretendim i pretenduar nga kallëcuesja e mitur të vërtetohet me prova që të garantojnë gjatë procesit hetimor. A e ka pranuar që ka kryer marrëdhënie seksuale? E thash edhe një herë që nuk mund të prononcohemi në lidhje me këto detaje për shkak të sekretit hetimor dhe ne si mbrojtje apo si avokat kemi detyrimin për të ruajtur sekretin hetimor deri në fund. Çfarë keni kërkuar si nga ana jonë me provat që kemi parë deri në këtë moment të depozituara nga ana e organit procedues? Për ne nuk ka asnjë dyshim të arsyeshëm sepse vepra penale për të cilën akuzohet i mbrojtur Remeja shikohet në disa pikpamje. E para pikpamje që duhet provojë organi procedues është që edhe nëse ka ndodhur ngjarja, duhet provojë dhunën. Në asnjë moment nuk ka rezultuar që të ketë pasur dhunë apo elemente dhunës, si dhunë fizike apo dhunë psikologjike. Kjo është e vërtetuar dhe me akte deri në këtë moment. Ka kryer marrëdhënie por pa dhunë? Jo, nuk mund ta themi këtë. Nuk kemi një provë konkrete, nuk kemi një dëshmi për shkak të privatësisë të procesit. Prokuroria ka mundur të siguroj prova shtesë apo bazohet vetëm tek dëshmitë dritare? Prokuroria deri në këtë moment, siç e thash, për shkak të hetimit, nuk mund të citoj provat, po ju jap një përmbledhje jo shumë detajuar. Ka kallëzimin, ka dhe disa akte shkresore të cilat mund të jenë dhe në cilësinë e provës. Me to, siç e thash, nuk provohet që të ketë pasur dhunë apo veprime të tjera. Ky është hetimi deri në këtë moment për ne. Atëre, si që e mërët vesh, sot në gjukatën e shkatë spratë të rikësunit përgjishëm kosh, u zhvillua dhe kërkesa organit prokuroris për vlerësimin e ndalimit të dy shtetasve, që lidhet me ngjarjen ku është e mitura Valbona Leka. Gjatë zhvillimit të seancës gjyqësore, u parashtrua në mënyrë të detajuar nga organi akuzës dyshimet se ku mbështetet momentalisht ndalimi këtyre dy shtetasve, Marcel Baçi dhe Selam Hyka. Në vlerësimin tonë si mbrojtje, dyshimi nuk ka ndonjë provë konkrete, por janë kallëzime dhe deklarime të personave kallëzues, të cilët orientojnë organin e akuzës në lidhje me ekzistencën e një elementi veprës penale, por mënyra, forma, koha ku mund të jetë konsumuar vepra penale nuk përcaktohen. Dhe nga ana tjetër, rezulton domethënë që në lidhje me shtetasin Marcel Baçi nuk ka ndonjë ankesë konkrete, por referohet vetëm nga komunikimi dhe një marrëdhënie që kanë pasur dy të rinjtë gjatë, domethënë, në periudhën e kohës së fundit. Njëri është për shfrytëzim prostitucioni dhe unë dua t'ju shpjegoj edhe një herë me që më bëhet pyetje që nuk jemi në kushtet e një akuze, por jemi në kushtet e një dyshimi për një vepër penale. Nëse do flisnim për akuzë, do presim detyrimisht përfundimin e hetimeve dhe administrimin e tërësisë së provave për të hedhur dritë më ndej për ekzistencën ose jo të veprës penale shfrytëzim prostitucioni. Por në këtë moment nuk mund të flasim absolutisht për shfrytëzim prostitucioni, për shkak se shfrytëzimi prostitucioni si vepër penale kërkon element konkret, veprime konkrete, nuk është një vepër penale që kryhet nga mosveprimet, por është një vepër penale që kryhet me veprime konkrete. Apo ata kanë deklaruar, sepse ata, të paktën nga informacionet tona, e kanë pranuar që kanë kryer marrëdhënie seksuale? Po, është pranuar, dhe në deklarimet që ata kanë dhënë para oficerit policisë gjyqësore, është deklaruar se kanë kryer marrëdhënie seksuale. Këto kanë ndodhur me dëshirën e vetë të mitur, se cila absolutisht në asnjë moment nuk provohet që të ketë imponime apo detyrime forcërisht, fizike, dëmtime fizike mbi të. Janë kryer marrëdhënie seksuale, por gjithsesi ngelemi skeptik dhe jo konkret domethënë nëse marrëdhënie seksuale janë kryer dhe si është kryer ajo, sepse akti seksual nuk mund të kryer domethënë në një mënyrë brutale, siç mund të themi të shprehemi në këtë moment që është minorene. Është minorene, por ka kaluar kufirin e moshës 14 vjet, është 15 vjet dhe nëse marrëdhënia seksuale e saj është me dëshirë, dhe mandej është organi akuzës pasaj që do të përcaktoje, po, normalisht.
do ngelet përfundimit të hetimeve dhe çfarë do na diktojnë përfundimisht provat. Ne nuk mund të flasim sot, më thon pa administruar tërësinë e hetimit. A kanë folur të akuzuarit para gjykatës? Jo, para gjykatës thjesht janë shprehur dakord me mbrojtjen. Qoftë njëri dhe qoftë tjetri. Faleminderit ju.